është kodës Gjergj Canko dhe Leonit prezentoj dhe drejtoreshën dhe drejtoresha e Justis Arpa është një nga shkollët që sot inaugurojmë bas kërkesës suaj një vit më parë kur keni vizituar shkollën Kargjega. Si jeni? Ne keni kërkuar që dhe kjo shkollë të ribëhet dhe sot ju mirëpresim për ditën e parë të saj. Kjo është një shkollë që ka 122 nxënës, kushën e informatikës kryesisht, dhe të teknologjisë së informacionit. Janë disa laboratorë të mbështetur kryesisht nga Swiss Fund, rënda programit Swiss for Job. Mirë ditë atyve. Shpresoj që dhe ju e kemi parë të 4 vite së frytshme dhe kemi mësuar shumë. Kemi bërë praktika dhe kemi gati 22 biznese, dhe të cilat kemi marrëdhënie drejt për drejt që praktika mësimore të ndodhi gjatë kohës mësimi. Megjithatë, këtë proces jemi duke ridimensionuar dhe me drejtoreshën e Agjencisë Kombëtare të Mësimit dhe Arsimit Profesional. Pasi kemi zhvilluar një kurrikul të re të mirës së bashkëpunimit me biznese. Dhe kemi mundësuar për këtë vit të potuaj se 100 mësues të rinj për gjithë shkollat profesionale dhe një numër i caktuar punonjësisht për qendrat e zhvillimit të marrëdhënies biznes me shkolla profesionale. Pasi mendojmë që kjo është një marrëdhënie që duhet ridimensionuar për te infrastrukturës dhe për te numrit të rritur të nxënësve. Është rritur me gati 40% në 4 vitet e fundit. 4 vitet e fundit janë rritur bizneset dhe biznese potenciale dhe biznese shumë të prestigjioze në treg, sepse vetë gjegët e shkollës janë ICT-a, elektronika, që jo nuk është e lehtë të gjesh biznese, por është trendi është në rritje, ne jemi shumë të kënaqur fakti që biznesi kaq prestigjioze arrin dhe na përfitin, ne jemi shumë të lumtur. Numri i studentëve që bëjnë praktika profesionale në biznes, sidomos ato të profileve të mbushta, është rritur dhe një hap shumë i mirë është që gjithë këto 49% të nxënësve që mbarojnë janë konsulë në këto biznese që bëjnë praktikat, ndërkohë që të tjerët janë duke kërkuar këto po bëjnë këto letrat e motivimit, CV-rat për të futur në treg dhe vetëm 20% shkojnë në universitet, ndërkohë që kjo shkollë ka qenë 100% shkonte në universitet. Dhe kjo është një arritje e madhe që futen në tregun e punës. Të kënaqur jeni me ndryshimet, që a vitin? Vitin 3. Unë keni parë, keni qënë edhe më parë. Pra keni parë ndryshimet. Ky është një laborator që është falë investimeve të qeverisë shqiptare në përmjet projekteve me donatorët dhe realisht bëjmë praktikat një soj si në kompani. Pra kanë ardhur për persona nga kompania dhe kanë parë një mrekulli. Kjo mua më bëshë shumë krenarën, bashkë në nxënësit dhe në mësusit. Kjo shkollë është sot duke pesuar ditën e parë të saj, të godinë, mi adhën nga 156.000 lekë. Po ku që në qëndruat në kodjë për e kësë? Shkolla për papë. Bra. Ndërko të ishim të shkollën e vjetër, ne vetëm një muaj ishim të shkolla vjetër, shumë shpejë dhe me të në muaj. Puna bërështë. Ndërko në shdo shkollë profesionale, kemi zyra të karierës, sepse duham që edhe të kemi mundësi të ndërlidhim studentët me zyrat e punës dhe po bëjmë një marrëdhënie bashkëpunimi dhe me AIDA-n për të dhënë një dimension tjetër edhe për kompanitë e huaja. Edhe për kompanitë e huaja të cilat në sidomos në ICT kanë shumë nevojë. Si jeni? Mirë. Kjo është diçka e re për shkollat tona. Pse është e re? Do më thonë, do shikojmë që janë gjithë kompjuterat duke si një laborator, por në fakt, në këtë klasë bëhet mësimi gjatë gjithë kohës me kompjuter. Që do të thotë është klasë laborator, pra këto zhvillohen dhe lëndët e tjera të kulturës përgjithshme, matematikën, gjuhën, të gjitha me këto lloj klase. Ne po mundojmë të ndryshojmë këtë mësim. Këto janë dy mjeteta dhe janë mbështetës përdorës dhe tik. Pra është profili në vitin e tretë të tikut, mbështetës të përdorës dhe tik. Në gjurin. Me zi po prisim e të drejta, no? Në që e këtë të dëmëshë.
Po bëjmë një paket gati për business process outsourcing ose të ndryshe një paket që bizneset e huaja në Shqipëri të përdorin këta set që kërëmi dhe që po ndërtojmë dhe që është kërësisht në fushën ICT-së. Po nga shkollat e profesionale të dalin dhe dalin zonë shumë të mirë. Dhe të kërë mundësi kompani të huaj se që të Lufthansa, të cilë e rëgjit outsourcing një fushëm shërbime të tyre në Shqipëri, të kërë dhe mundësi bizneset tjera, pasi është jo vetëm një incentiv për ta, por dhe për punësimin në Shqipëri. Shkollat e ICT-së si kjo dhe ajo pavarësisë në shkollë, jam mbështetur shumë nga Swiss Contact edhe për certifikim. Dhe për certifikim. Ka mbuluar projekti Swiss Control që ka përgjuluar jo vetëm një njërës dhe biznesi, por edhe me trajnime të nësutëve. Me module në kompania. Ne jemi tashmë... Yes. Ne jemi në Cisco Akademi, dhe 11 mësuesi tan janë licencuar për të qenë instruktor të Cisco Akademi. Tu jemi në laboratorin Smart Home, që është dhuratë e qeverisë zviceriane nëpërmjet projektit Skills for Job. Kjo është fjala e fundit e teknologjisë. Në vendet e zhvilluara Gjermania, Zvicra dhe Franca e të tjerë, kjo është teknologji që është e kohës. Pra dhe apo, ne nuk jemi mbrapa, ne jemi njësoj si vendet tona, vendet e tjera, që kjo teknologji është aktuale. Kështu që unë të doja një demonstrim që kryeministit të shohë vërtet që çfarë bën dom në këtë lloj laboratori. Për servisin, po, po. Visi po. Që tani gjithë diferencat e smart home është filtra dhe metra digital. Vendosim edhe një server që është digital dhe kjo korporohet në gjithë pajisët që janë smart. Për shembull, kemi zilën e derës që një moment që merr shtypin, na vjen një mesazh direkt që kemi dikë të derë. Dhe shikojmë. Online. Që bëjmë edhe hapjen e derës në mënyrë online, po do që kemi. Edhe mund të flasim që nuk janë shtëpi dhe cilësat janë poshtë të qilit. Tu është pjesa konfigurimit, lidhet me router, kemi një pajisje tjetër që është ka 60 milion ngjyra që mund të vendosim sipas ambientit, sipas tinës. Kjo këtu. Po. Ka skema të veta. Që mund të shohësh? Po çfarë shërben kjo? Kjo është vjesht, do të thonë të krijon një ambient me pamjen e një pamjen të kësaj që është këtu. Kjo është Alexa, është një sistem, do më thonë që manë zërit, mund të ndezësh dritat e dhomës, mund të apësh grillat, mund të shohësh temperaturën e dhomës, gradosh temperaturën, gjithë shka mund të bësh automatizim në shpi. Për shumë, Alexa, turn on the lights on the studio. Sorry, I didn't find a device in the lights. Alexa, turn on the lights on the studio. Sorry, I didn't find a device named Light Studio. Alexa? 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 Yes, it doesn't work with my Alexa. Alexa? Ne mund të përpërën me të më tapë. Ja, mësë mund të përpërën për sëri. Mund të përpërën për sëri. Alexa, please turn on the light in the TV room. Okay. Alexa, please turn on light in the kitchen. Buzina, okay. Here's the digital buzina. Alexa, please turn on the light in the bedroom. Okay. Here's digital stream. You are welcome. Alexa, neve neve mund të pimë dhe kafe, i bëjmë me duar Alexa dhe Alexa i të kafe. Dhe Alexa të paska. Në bashkë. Do shkëm të elektroteknika, që është një laborator tjetër, edhe kërë shumë interesant për të aparë dhe për të demonstruar. Përshëndetje. Ky është laboratori i elektroteknikës, është profili instalime elektrike civile dhe industriale. Modulet janë të ndryshme, pra mund punoj edhe në industri, në për ndërmarrje, por edhe në instalimet elektrike të
civile, në për palatë. Ndërkohë që kam një modul, të cilën ne kemi marrë ta një projekti, që nuk është në shkollat e tjera, që janë panelet fotovoltaike. Nxënësit janë, aktualisht, janë nxënës që punojnë gjatë gjithë periudhës së kohës, natyrisht për te mësimin, jo në orëtën. Që minë jeni? Me nxënësit e viteve të treta dhe të katërta të profesionaleve që lidhen me ndërtimin, do bëjmë një ftesë dhe kush do dëshiroj do përfshihet në të programin e ndërtimit për të bërë pjesën e kohës punës gjatë javës në kantierin e ndërtimit, se kemi nevojë edhe për punonjës kualifikuar, edhe pa tjetër që do merrni edhe rrogë të plotë, edhe ne do bëjmë çmos që kompanitë që do përfshihen me ndërtimin të japin rroga të mira. Kështu që do them juve, po ndërkohë do të ministra që merret çdo ditë me arsim profesional do kontaktoj të gjithë nxënësit që janë në këto pjesë të tjera. Puna mbar çuna. Por apo gota s'ka s'ka gota nuk ka. Dhe të gjithë shkolla. Do më thoni ju lajë sa një unit tjetër një. Pra është niveli bazik që themi qirakëria. Nxënësit përgatiten me materialet. Njësoj sikur do punojnë për rritjen e skemave elektrike. Dhe pastaj përgatiten për profilin që ishte laboratori i parë, që pastaj futen direkt në tregun e punës. Por këtu kanë arritur nëpërmjet materialeve, nëpërmjet buxhetit të shtetit ne kemi Z për të blerë materialet mosimore, nuk na mungon absolutisht asnjë lloj gjëje, materiale, pajisje të vogla, mace të gjitha. Mirë. Më mirë se qishtë e vërë. Da një përgatitur që se të të thrasim për mërë një pjesë në programin e rindërtimin, se ju jeni për instalime për këto pjesët, shku që do të javim një rogë të mirë aty, edhe disa muaj, shkollë dhe punë, punë dhe shkollë, ju këtë bënë e fash po. Në të rast do e keni paguar shumë mirë, edhe ne në ndimoni shumë se s'kemi shumë punojnës kvalifikuar, edhe mësoni dhe ju. Edhe e shënoni në historinë profesionale që ishit pjesë e rëndësishme. Ju përshëndesim. Tu kemi më shumë vajza. Ju jemi në laboratorin e projekteve, është një laborator që është financuar nga qeveria zveçeriane nëpërmjet projektit Skillsport Jobs, kam printera 3D. Këtu gjithë nxënësit e talentuar të shkollës kanë mundësi që të zhvillojnë projekte të tjera. Keni edhe dorë në robotikë. Kjo është dorë, domethënë, ndërtuar për personat që mbasin nga nga natyra. Personat që mbasin ka më shumë nuk ja referencuar. Zyra qendrore të Agjencisë Kombëtare të Mësimit dhe Arsimit Profesional, që drejtohet nga zonja Elina, ne po marrim gjithë strukturimin e shkollës së agjencisë. Dhe një zë të veçantë ka edhe ndërlidhje me programin e rindërtimit, si për shkollat profesionale, por edhe për kurset e formimit profesional që janë kurset 4 mujore, dhe aty ka mjaftuar shumë për burim të mundshëm me formacionin dhe ndërlidhjen. Jemi duke koordinuar dhe ka filluar ndërkohë me do të punojmë shpejt me këtë, sepse duhet të kemi një listë gati të aty që do angazhohen, se do hapen shumë në punemi, po dihet një historikë që është.
ka punë, s'ka punë dhe duan gjithë juristë. A thonë gjithë jemi juristë, po. Nuk punojnë në ndërtim edhe pse partisë. Do dalin jashtë? Po, jemi këtu. Hajde. Faleminderit. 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 Faleminderit.